Ndërhyrja gjuhëve të huaja dhe përdorimi masiv i shkurtimeve të fjalëve në komunikim në rrjetet sociale po e vendosin gjithnjë më shumë gjuhën shqipe përballë rrezikut të dezinformimit, veçanërisht tek brezat e rinj. Pikërisht për të ndërgjegjësuar nxënësit mbi këto sfida, në Shkodër ka nisur konkursi i gjuhës shqipe, një aktivitet që zhvillohet paralelisht edhe në të gjithë vendin. Përballë këtij rreziku, drejtoresha e Zyrës Vendore të Arsimit Shkodër, Brisela Kadia, theksoi se ruajtja e pastërtisë së gjuhës shqipe mbetet një sfidë e përditshme, duke nënvizuar ndikimin negativ që ka komunikimi i pakujdesshëm. Qëllimi kryesor i konkursit është rëndësia e gjuhës shqipe. Në fakt, gjuha shqipe është identitet kombëtar, por nga ana tjetër është edhe ajo ndërmjet së cilës përcillen vlerat tona kombëtare, formsohen mendimet dhe komunikojnë nxënësit me njëri tjetrin. Zhvillimet teknologjike në fakt që tashmë të gjithë jemi dëshmitar, na imponojnë që nxënësve tanë t'ua mësojmë për ta shkruar dhe për ta trajtuar mirë çdo fjalë të gjuhës shqipe në mënyrë që të mos cënohet asnjë mendim në momentin që komunikohet, qoftë edhe komunikimi në rrjetet sociale që është shumë i rëndësishëm. Ditët e sotme, ruajtja e gjuhës shqipe vazhdon të jetë sfidë dhe qëllimi kryesor i këtij konkursi ky është në mënyrë që të ruhet gjuha shqipe, të ruhet identiteti jonë kombëtar. Është sfidë pasi sigurisht janë gjuhët e huaja ato që janë pjesë kryesore e komunikimit mes nxënësve tanë, por sigurisht janë edhe ato shkurtimet e fjalëve që shpesh herë nxënësit kur arrin një farë niveli nuk ja dinë edhe kuptimin e shkurtimeve dhe pikërisht qëllimi i këtij konkurimi është që çdo fjalë e gjuhës shqipe të jetë e shkruar dhe e sqaruar qartë kuptimi i saj. Edhe nxënësit pjesëmarrës në konkurs pranojnë se ndikimi i rrjeteve sociale dhe gjuhëve të huaja është i pashmangshëm, por vlerësojnë se aktivitetet të tilla ndihmojnë të jenë më të kujdesshëm dhe më të përgjegjshëm ndaj përdorimit të gjuhës shqipe. Është hera e parë dhe jam shumë e privilegjuar që jam zgjedhur që marr në këtë konkurs, sepse është një eksperiencë e mirë edhe për me mujt me kaluar fazën tjetër, por gjithashtu është shumë e mirë që më përgatit edhe për vazhdimin. Po, është pak problem, por megjithatë ne nëpërmjet shkollës se kemi të praktikuar edhe në pjesën e shkrimit në fletore, sepse disa e kanë ndryshuar dhe kanë bërë nëpërmjet tabletave digital, por ne jena munduar që me ruajt shkrimin tonë dhe me shkruajt sa më saktë dhe mirë. Në fakt gjuha shqipe keq interpretohet nëpërmjet mesazheve, fjalët mund të ndryshohen jo nëpërmjet kuptimit dhe kjo është një problem, por mendoj që nëpërmjet këtyre konkurseve mundena që me përmirësu. Ruajtja e gjuhës shqipe është vështirësuar më shumë kohët e fundit edhe me zhvillimin e inteligjencës artificiale dhe me shumë përdorjen e rrjeteve sociale. Jo vetëm për arsyeën se përdoren shumë shkurtime në drejtshkrim apo edhe emoji, stikera dhe figura të ndryshme, por edhe për faktin e përdorimit kryesor të gjuhës angleze dhe të huazimit të fjalëve. Konkursi i gjuhës shqipe në Shkodër është një nisëm edukative e zhvilluar prej disa vitesh që synon të forcojë ndërgjegjësimin e nxënësve për rëndësinë e gjuhës amtare. Në një kohë ku komunikimi digital po ndryshon shpejt mënyrën e të shprehurit dhe po e dëmton ndjeshëm gjuhën shqipe.